apo devion nga rruga nacionale për në Dervician. Në hyrjet e ti në Kraun e Majt, shfaqet një fush futbolli naturale. Ndoshta, jo pa qëllim është ky imazh i parë që ndesh, si për të treguar se ky fshat, rreth 5-6 kilometër në jug të Gjirokastrës, ka nxjerrë një plejad sportistësh. Në gjirin e ti, Derviciani u sheu dëshirën për sportin për breza të tërë. Te kjo shtëpi, në prill 1966, ka lindur Lefter Milo, emri që do jepte edhe më shumë krenari Dervicianit, që nga Kristo Karanxha, Ndrico, Beba, Figali Rogo e të tjerë, që në shkollën filore, Lefteri do të spikaste me pasionin për futbolin. Vetit e ti fizike dhe shpirti lart i garës do të karakterizonin që në moshë të vogël për të synuar arritjen e majës së profesionalizmit. Pa mbushur 17 vjeç, do të luante me luftëtarin, duke u favorizuar nga vendimi Federatës Shqiptare të Futbolit në ato vite për të aktivizuar futbolistë të rinj. Përgatitja teknike karakterizoi në mbajtjen e topit afër këmbës, çka e lejonte të kryente manovrimet që dëshironte dhe pasimet e sakta. Luajti me futbolistët më të mirë Gjirokastrita asaj periode, Bonin, Brahon, Seitin e të tjerë. Modeli një mesfushori potent, niveli të lartë stërvitor, si dhe virtytet e karakterit, do të aksenin Milon, në një figur të dashur, që do të fitonte, jo vetëm zemrat e banorve të vendlindjes, por edhe sportodashësve e kolegve. Lasësh për Lefter Milon, të shkënajtësi. Basi a i ka qenë një djal, në rathë parë djal shumë i mirë, një sportist shumë i mirë, një djal që stërvitej me vullnet të madh dhe nga puna e madhe që a i bëri, u bë një futbolist që sot mbahet mend në të gjitha sferat e futbolit. Një djal i ardhur nga fshati që gjeti pre në një grup të mirë të asaj kohe të ekipit luftarit, është për të vlerësuar tek a i shpirti garës dhe korekcia në fush. Milua ka qenë një futbolist që ishte gjithmonë kokullu. Biles kontaktet me të vëzërin e kishte vetëm në fush, jashtë saj nuk ishte i tillë. Mbasi ai asë në klube nuk frekuenton të se ishte një djalë që mbante një regjim shumë të fort. Ndërsa marrëdhëniet me të gjithë shokët e tij të ekipit i kishte shumë të mirë. Ishte një futbolist që duhet të mësoni breza nga ai. Lefteri ka qenë lojtar i palodhur në stërvitje dhe dua të sjell si një fakt interesant që mbi shpatullat e tij në periudhën e sistemit totalitar ai ka ndjerë dhe luftën e klasave. Kështu për shembull e kanë çuar të punonte në NSHN, punëtor krau. Vinte ekipi i luftëtarit nga ndeshjet jashtë Gjirokastrës, arrinte në mesnat, e linën posto blok dhe Lefteri shkonte me këmbë në Dervician. Pra jeta e tij është me mundime ashtu siç është dhe mbushur me lavdi. Kam rrojtur me Lefteri, ishtë djallë Dervicot, edhe në ushja tifoz me luftutarë të Gjirokastrës. Edhe shëgjiroja në gjdo deshje, në gjdo gjë, se ishte një futbolisti shumë i mirë, edhe ishte një djallë akoma më mirë. Ishte dhe njëri dashur, që deshje të gjithë, si batizanën të luftutarit. Unë s'kam në deshje pa para, sidomos që kilos dhe Lefteri. Kishmi shumë Dervicot në neve atje. Futbolisti. Ka arru partizanin këtu edhe ka qenë futbolisti më i miri partizanit, trajneri, ka marrë, i ka dhënë detyrë që ti të blokosh do bëthënë në të panë mos në mund e gollë luftëtarit. Si shok ashtu i tha o Lefteri, mos më qepe shumë, se unë do të bëj gollë i tha. Arrit i bëri gollë. Edhe Lefteri do bëthënë më mërzitë që e kishtë për detyrë a i këtë të mërënde. Edhe arrit i bëri gollë në luftëtarit. Se unë s'kam në ndeshje pa para, sidomos që kilos dhe Lefteri. Kishim shumë Dervicot neve atje. Loja e tij troqi vëmendjen e specialistëve dhe në vitin 1987, kur u thirr për të kryer shërbimin ushtarak, u aktivizua me Partizanin, duke luajtur 75 ndeshje dhe shënoi 8 gola. Fanelën e Partizanit e mbajti deri në vitin 1990. Derisa ishte lojtari i Partizanit, një lojtar titullar i ashtu dhe derisa luajti edhe jashtë. Ishte nga futbolistët që rallë mirë të kartona në ndeshje. Si që kemi pasur shok ekipi, ashtu e kemi pasur dhe kundështar.
kur ka ardhur këtu ka luajtur me Partizanin, pavarësisht se ishim rritur bashk, e kisha një kundërshtar direkt. Mase ai luante në krahun e djathtë, unë luaj në krahun e majtë, kështu që ishim kundërshtar direkt. Ishte kënaqësi të luaje me të dhe ishte shumë e vështirë të luaje me të për cilësitë që kishte. Është nga lojtarët që kalën bresa në këtë stadium dhe në të gjitha stadiumet e Shqipërisë. Lefteri ka qenë nxënës këtu në shkollën e mesme të Dervishanit, u stërvit nga Qoni, që ka qenë ish futbollist i Gjirokastrës. Atje u dalua e pan edhe futbollist tjetër Gjirokastrës, dhe trajner të Gjirokastrës që ka qenë një talent i vërtet. E morë me Gjirokastrë bile në moshën 18 vjeç, bërin ndeshjen e parë që bërin me ekipin më të mirë të Shqipërisë, Partizanit, që atëre në skuadrën e Partizanit, skuadrën e Ministrisë së Mbrojtjes. Fanelën e Partizanit e mbajti deri në vitin 1990. Ajo që e bëri Milon, futbolist e një niveli të lartë, ishte puna e tij e palodhur dhe pasioni për futbollin. Luajti me kombëtaren shqiptare, duke numëruar 20 ndeshje në 10 vite dhe në 94-ën në ndeshjen me Gjermaninë, konstatoi një kapacitet dhe kulturë të një futbollisti profesionist. Prej vitit 1991, kaloi tek Larisa në Greqi, duke u bërë i njohur edhe në kampionatin grek si një ndër futbollistët kryesor. Për një periudhë 5 vjeçare, u bë elementi bazë i Larisës, ku luajti 104 ndeshje dhe shënoi 9 gola. 1-2 që vjen o Milos. Kani to pjerirgo afto shut ku idate, dhe një tanë se deshjo psa. U takon atyre futbollistëve, emrit të cilëve shkruhet me gërma të arta në historikun e kampionatit e futbolit shqiptar, po kalitur dhe në Greqi, edhe ati kalen bresat i jashtëzakonshme. Pra, Lefteri është i luftëtarit, është i Partizanit, është i kombëtare son, është i Larisës së Greqisë. Pra, është një figur me përmasa jashtë vendit tonë, nomen, me përmasa më të mëdha. Në vitin 1996-97, kaloi tek skuadra Iraklis Selani, deri sa u nda nga jeta, kur ishte në kulmin e karierës e kishte ende për të dhënë. I aksidentuar papritmas në Greqi në moshën 31 vjeçare, ky mesfushor universal dhe një qendrese të rrallë futbolli, la një zbrazësirë të pasvendësueshme familjare, humane e po ashtu sportive. Por humbjen e tij të parakoshme do të shkruante shtypi kombëtar shqiptar. E media greke do të transmetonte lajmin e dhimbshëm për aksidentin tragjik. Edhe bisedat kryesisht i bënin vetë për futbollin për këto. Siç më ka thënë vëllajti Evangeli që kam pas shok edhe ka qenë një letrar Evangeli që ka botuar dhe dy libra me poezi, që po të shihën bibliotekën e Lefterit, shikoi vetëm revista me makina, domethënë e kishte shumë merak automjetet. Ndoshta edhe kjo tha që një shtys, siç ka thënë Evangeli, që e pësoj dhe aksidentin që ndronë dhe makina dhe pasirë mirë dhe makina më moderne. Loja ti e paharuar, me krosat, golat e gjithçka që i dha luftëtarit, Partizanit e kombëtares, i hapi një vend deri në historinë e futbollit shqiptar. Një shembull i një minoritari me zemër të madhe, që fitoi vëmendjen e bashkohusve dhe bashklojtarve e që ndihen më tepër, humbjen e tij me kalimin e viteve. Lefteri, jo e kujtoj, po e kisha si djalë tim, Lefterin. Edhe si luftëtar që kishim neve në minoritarët që gjithë shkoshim ndeshjet, që ishte një lojtar i mirë, po Lefteri e ndeshim shumë si në sjellët tia. Ishte njëri i urtë, i muhabetit, i futbol, vinte këtu me losim Dervishani, me Dervishani, një malla, ne një këta, edhe i për shumë nga malë ishte malë poshme, malë asë që shuhet, lagje. I ke lësë me ashu, futesh në sport, futesh me rinimet, vegjin, ishte njëri, i që dishpa i njëri, ishte shumë njëri mirë. Të bënde me vete Lefterin, për shdo gjë. I ku para kohë, duke krijuar një boshllëk, natyrisht në ratë parë në familjen e ti, por dhe në futbolin tonë. Prandaj, Lefteri do mbetet i paruar. Fatkesisht që ai tani nuk është, por këto që transmetojmë ne këta djemë të rinj duhet i dëgjojnë për mënyrën e punës së tij, për shpirtin e garës që kishte ai, për atë që vlerësonte se cilën fanel vishte. Ashtu siç luante kur ishte me luftëtarin kundër Partizanit,
po me atë frymë luante dhe kur ishte te Partizani, pavarësisht se ishte rritur tek shkolla Gjirokastrite. Kështu që ai ishte i kompletuar nga të gjitha anët sportive. Siç ishte edhe një familjar i mirë, unë e kam njohur edhe në marrëdhëniet familjare të tij, që ka dy djem shumë të mirë që shpresoj dikush nga ta të ngjaj në futboll dhe në jetë aty. Pavarësisht aksidentit që aty ndodhi, ai ishte një djalë për të respektuar. Specialistë shumë të futbollit, lojtare gazetar sportiv, do ta ngrinë në piedestal figurën e Lefter Milos, i madhi që na mungon që s'do harohet kur. Emri nderuar në librin e art të futbollit, Milo me syt në majtë të këpucëve të futbollit, Vigani e të tjerë janë disa nga përcaktimet në adresë të tij nga Hito Hitaj, trajneri i parë me luftëtarin dhe trajneri i dytë me kombëtaren, shkrimtari të madh sportiv Besnik Tizdari, mjeshtrit sportiv, trajneri dhe ish futbolisti Dori Kalluci e të tjerë. Ato i ka merituar ai nëpërmjet lojës së tij. Për të kanë folur gazetar më të shquar se mua. Ka folur Besnik Dizdari, që është korifeu i gazetarisë sportive të Shqipërisë. Ai e ka vlerësuar atë si një lojtar universal të nivelit evropian, Besniku, do me vlerëson dhe Janin Kushën dhe Milon. Pra, për të kanë folur shumë, ka folur Bari Ishka, që ka qenë dhe trajner këtu në Gjirokastër dhe një nga futbolist e shquar. Edhe futbolist, edhe trajner bashkohës të ti, kanë thënë fjalët nga më të mira të cilat Lefteri ka merituar në përmjet lojës të ti, si një mesfushori fuqishëm. Krenaria e vendit që e lindi, aq futboldashës që kanë nxjerr Derviciani, dhe nuk është rastësi përfshirja e Lefterit në 11 yjet e shekullit të 20. Në vitin 2009, Federata Shqiptare e Futbollit, për kontributin e dhënë, e ka nderuar me çmimin Legjenda e Futbollit Shqiptar. Në 2007, për ndër të tij, u zhvillua dhe Kupa Lefter Milo me pjesëmarrjen e 4 ekipeve të Akademisë Partizani të moshës 13-14 vjeç. Një fush futbolli modeste, nga ku ka ndalë futbollist me emër. Sot ky terren sportiv mban emrin e Lefter Milos. La pas modelin e mesfushorit potent, ku parametrat e tij fizik ishin në nivele europiane. Ky terren sportiv do të vijojë të nxjerrë emra të mëdhenj që duan të ndjekin rrugën e tij, ashtu si një afërm që pohon se ëndra e tij është të bëhet Lefter Milo i dytë. Ka bërë shumë ndeshje të mira dhe një ditë dua të bëj si edhe një Lefter Milo të tjerë, të dytë, Lefter Milo i dytë. Të bëjmë një ditë me punë, shumë punë, të bëjmë një sportist si ai, një futbollist si Lefter Milo. Ndoshta nuk do ta mësojmë kur, pse 31 vjeçari udhëtoi me aq shpejtësi, por ajo që di me siguri është se ai ku i ri, se vetëm kështu do të mbetet mylli i pashuar.